Kosova dhe Serbia u morën vesh të entën për t'ulur tensionet në verin e Kosovës që pasuan vendimin e qeverisë në Prishtinë për të vendosur mase në reciprocitetit për përdorimin e targave të makinave. E kemi një marrëveshje, shkroi i dërguari i Bashkimit Evropian për bisedimet Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, duke shpalosur ujdin tre pikshe sipas së cilës të shtunën me 2 tetor do të ndodhë largimi i barrikadave dhe njësive të posaçme të policisë nga vendkalimet kufitare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në verin e banuar me shumicë serbe. Forcat paqëruese të udhëzuar nga NATO-ja do të sigurojnë vendkalimet kufitare për 2 javë. Nga hëna me 4 tetor do zbatohet vendi i flet ngjitseve në targat e makinave të dyja palëve deri në zgjetjen e një zgjidhje përfundimtare. Dhe sipas marrëveshjes, një grup punues do të fillojë nga puna me listën e tetor do të punojë për një zgjidhje të përhershme të përdorimit të targave të makinave. Grupe e qytetarë serb tash 11 ditë me radhë po mbajnë të bllokuara rrugët që shpijnë në vendkalimet kufitare me Serbinë, Jarinjë dhe Brnjak në shenjë proteste ndaj vendimit të qeverisë së Kosovës. Nga 27 shtatori, makinat që hyjnë nga Serbia në Kosovë marrin targat përkohshme, njësoj si kur ndërveprohet në Serbi me makinat nga Kosova për më shumë se 10 vjet më radhë. Prishtina dërgoi njësitë posaçme të policisë për të siguruar zbatimin e masave, ndërsa Beogradi ngriti shkallën e gatishmërisë ushtarake. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan i shtetit Gabriel Escobar ishte pjesë e diskutimit të dy ditët fundit në Bruxelles, a tha se dita e sotme paraqet një sukses të rëndësishëm. The EU-led dialogue is really a place for finding solutions, and they fulfilled that role today, and we're very proud of the parties. Bisedimet e drejtuara nga Bashkimi Evropian janë vendi për të gjetur zgjidhje, tha ai, duke nervizuar se partneriteti ndërmjet Shteteve të Bashkuara dhe Bllokut Evropian mund të ndihmojë Ballkanin që në fund të jetë integruar në Bashkimin Evropian. Zoti Escobar tha se është e drejtë e qeverisë së Kosovës që të vendosë masa reciprociteti. The actual implementation of it, I think, caught many of us a little bit by surprise. Por zbatimi i tij mendoj se na zuri shumë prej nesh në befasi, tha zoti Escobar, duke nervizuar se në të ardhmen do të ishte mirë të gjendeshin zgjidhje me evropiane për çështjen e targave. Ai theksoi se roli i KFOR-it nuk është të marrë përgjegjësitë autoriteteve vendese në vendkalimet kufitare, por që të sigurojë ato. Në Kosovë, kryeministri Albin Kurti tha se sot është vendosur reciprociteti i targave të makinave dhe se Serbisë do t'i duhet të mësohet me këtë. Presidenti serb Aleksandar Vučić u shpreh i kënaqur me çfarë kompromisin për uljen e tensioneve në verin e Kosovës dhe nisitë e posaçme të policisë do të rriqen prandaj. Marrëveshja e sotme pritet të ulë tensionet, por është vetëm një pjesë e mosmajtimeve të thella ndërmjet Kosovës që ka shpallur pavarësinë në vitin 2008 dhe Serbisë, e cila kundërshton shtetësinë e saj. Të dyja palët janë përfshirë tash 10 vjet në një proces bisedimesh për normalizimin e marrëdhënieve që është kusht për integrimet evropiane. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi.